Imagjino S-klasa me bo naj fmi me V klasën. Që ka emnin? Filim! Jo! Qysh? Vëllej! Ky është The New Van ose furgoni i ri luksos elektrik nga Mercedes-Benz, që do më thonë zero zhurmë, veç rehati. Mercedesi thot se mund mi bo 700 km me një mbushje, kurse mbushjen e ka të shpejt me 300 kW. Brenda ka shumë hapësirë edhe luks. Se unë e rotë që shtu. Mund mi pas 6 deri në 8 vene. Plus se ka një verzion luksos ku ulëset mbrapa janë aq komode si më konë në aeroplan business class, veç që nuk thot kurkush. Pasagjerë të nderuar, ju lutemi fikini celularin. Plus se ka funksione për kino pak si në kajdet BMW 7. VLE vjen si 300 me një bateri edhe si 400 me dy bateri edhe 4MATIC, e ma vonë vjen edhe me motora djeks. Çmim zyrtar nuk ka, po besoj prej 80.000 të nalt, e që si në video garant 100.000 të nalt. Për ka dizajni me të kalzu drejt, hala s'kum po van ma të bukur. Për mas po doket pak si Hyundai Staria, ama në përgjithësi shumë dizajni qëllum edhe i rumullaksum. Hajde tash në komente menimin e juve për VLE-n edhe për cilin kerr t'ri me fol herën tjetër. Pjacin.